Flasi më shumë për këtë çështje në këtë moment e kam në lidhje të drejtpërdrejtë zotin Veton Suroj, publicist. Zoti Suroj, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne sonde. Atëherë, më lejoni të pyes si u ndjet kur e morët vesh se Këshilli i Qarkut të Kuksit kishte marrë vendimin për t'u hequr titullin e nderit? Po, pakëndshëm, por kjo është punë e cila po zhvillohet, është lajm i cili po zhvillohet sa po shoh që u hoq, pastaj kërkoj falje kryetarit bashkisë. Dhe i saksisht se ku gjendet dhe ku pas një ore ku do të gjendet këtë punë. E qartë, për pos këtyre dinamikave që, që kanë shoqëruar këtë situatë gjatë ditës së sotme, një koment juaj personal për këtë situatë? Po ishte pakëndshme edhe forma se si u veprua, do të thotë u zhvillua një lloj gjyqi politik në të cilin më la mbres formulimi ne ta shkarkojmë tash e këte të prova do t'i marim më vonë. Kështu që ishte i ngjason të pak gjykime politike dhe gjykime politike në Kuks, për pat keq, ato kanë pas pasojat këqia në kohën e komunizmit. Fati mirë është që jemi në një sistem tjetër, se përdyshe kjo punë përfundon të edhe më keq. Ju, për para se të vjojmë të me bisedën tonë, më lejoni gjithashtu të pyes, ju kishit në ide një se mund të kishtë një vendimarrje tillë sot? Kishit pasur kontakte më parë me përfaqësues? Jo, fare. Unë lajmërova vetëm nga miqtë e mi në Kukës, të cilët shprehen në Keqardhin, dhe nga kolegët e mi në Shqipëri, të cilët u habitën me këtë lajmë dhe kërkonin konfirmim për me, ndërkohë që unë zia fare për. Me sa duket ky veprim është frymëzuar nga qëndrimet tuaja të fundit mbi dosjet për rolin e UÇK-s në Shqipëri, a mendoni se i shërben Kosovës, por edhe Shqipërisë kanë atjetë debatet të tilla pikërisht në këtë moment? Unë nuk shoh çka ku është inspirimi dhe prej është prej nga është inspirimi, se edhe nga pyetja juaj nuk e shoh se cila dosje dhe për çka është fjala. Natyrisht akuzat mbi cilat apo themeli mbi cilin është ngritur pikërisht kjo vendimarrje gjatë ditës së sotme ka qenë reagimet tuaja të shumta sipas pretendimeve lidhur me rolin e UÇK-s. A janë të vërteta këto pretendime? Po as ju nuk e dini, sepse pyetjen të cilën e formuloni në shprehni mos dijen aq sa e kam edhe unë mos dijen në dokumentin. Prandaj po ju pyes ju personalisht, kjo është më e mira. As unë nuk e dim, sepse dokumenti i cili është prezentuar nga zoti Gjicin, duke kryetari i bashkisë, thoshte se ishte bërë me iniciativën e dy intelektualëve, të cilët për fat të keq nuk i njoh. Kështu që nuk dim se çfarë provash kanë krijuar ata intelektualë dhe çka është ajo që për zotin Gjici është provë lidhur me veprimet e mia. Ky veprim i gjykimit politik, që thënë drejtën, si çdo gjykim politik tjetër, bazohet në emocion dhe në reagim dhe në veprim shkatrues, jo në mbledhje të ndonjë prove apo të ndonjë mendimi. Fundi-fundit, se çka mendoj unë nuk është ndonjë sekret, sepse kam shkruar libra, shkruaj në gazeta, kështu që nuk është ndonjë sekret për të mbledhur mendimet e mia. E qartë, ju shpret skepticizëm lidhur me dy intelektualet që thatë se qëndronin pra si pas pretendimeve, pas kësaj vendimarje? Skepticizëm, nuk shpret, unë thash nuk i njoh. Nuk i njoh, ju keni ndoj dyshim konkretisht se kush mund t'jen ata? Po pse mund të kem dyshim, se nuk është kjo çështje. Apo kush fshihet pas kësaj vendimarje? As nuk kam nevojë të kërkoj se kush fshihet apo pse fshihet. Do të thonë njerëzit të cilët e kanë marrë këtë vendim nuk janë fshehur, ata le të sqarojnë se cilat kanë qenë motivet e tyre. Kryetari një herë shpjegoi se ka qenë motivin e dy intelektualëve, ai kryetari tashmë kishte mbrit një vendim, kështu që nuk kishte nevojë për prova plotësuese. Pastaj i shpjegoi në një letër se ishte cytur me një letër të 57 familjeve, që thëmë të drejtën këto nuk i bëjnë derë veprimit një kryetarit të bashkisë, ku do qoftë, po së qërështi jo
Po reagimin e kryeministrit që e cilësoj si lajfitje këtë vendimarje, si e gjykoni, si e shihni? E falenderoj kryeministrin për reagim të shpejt. Okej, për të vjuar disi mëtej me bisedën tonë, me qenë se ju e cekët edhe reagimin e Zotit Gjitsi, si e cilësoni vendimin e majorancës për ngritin e komisionet e timor për gjetjet e Dik Martit, por edhe polemikat për kreun e PD-së, Zotin Lulzim Basha? Nuk e kam kuptuar, të thëmë të drejtë, nuk kuptova se për çka është ngritur komisioni hetimor, se çka do të fitoj. Natyrisht, pra, bëhet fjalë për gjetjet e Dik Martit. Vërtetësinë e tyre, bazën faktike, provueshmërinë, mbi këto do të bazohet edhe komisioni. Se di, saksisht, nuk e di, po marrë vesh prej jush, nuk e kam qartë, a keni qartë edhe ju, se çka do të bëj ky komision parlamentar, komision hetimor parlamentar, nuk e kam krejtësisht pa qartë se çka do të bëj. Nuk, ndoshta nuk e kam kuptuar, ndoshta nuk kam mundësi të kuptoj, por atë çka lexova nuk kam kuptuar se çka do të fitoj. E qartë. Për të zhvendosur disi në bisedën tonë dhe për të ndalur tek zhvillimet aktuale në Kosovë, nisja e procesit të Hagës, a mendoni se mund të dëmtojë interesat e Kosovës? Por është e qartë se do të kemi të bëjmë me tri procese simultane. Njëri proces është procesi politik, tjetër i cili do të dëmtohet padyshim me faktin se do të kemi 2 apo 3 vjet të rrëfimeve nga më të ndryshmet për luftën, të cilat apo të ishin krejt të vërteta, janë një pjesë shumë e vogël në një kontekst krejtësisht të izoluar të një luftë e cila ka qenë një luftë e zhvillimeve të një e përpjekjes së gjenocidit të Serbisë kundër qytetarëve të Kosovës. Kemi të bëjmë me procesin tjetër, paralel, i cili është juridik dhe të cilin ne nuk mund të dimë se çka do të provojë. Dhe kemi të bëjmë me ballafaqin me të kaluarën, sepse kemi të bëjmë me zhvillimet të para 20 vjetësh. Pra do të ballafaqohemi me ridimensionimin historik, rilindjen në rrëfimeve të ndryshme, rrëfimin në luftë, dhe si çdo ballafaqim me të kaluarën, ai është një proces traumatik. E qartë, Zoti Suroj, unë ju falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtpërdrejtë, për kohën tuaj dhe për këtë reagim të parë për atë që ndodhi sot, e cila për shkak të dinamikave duke se mori edhe nota të çuditshme. Mjetës e që ndodhi. Falenderoj edhe njerë. Falenderoj për kujdesin.